Në ditën e tij të fundit, komandanti i KFOR-it Mishel Eristuçi a thënë se qëllimi i grupit terrorist serb në bazë të informacioneve që kanë ka qenë destabilizimi i veriut të Kosovës. Eristuçi a përsëriti atë se KFOR-i mbetet reaguesi i tretë në vend. Ai tha se pas zhvillimeve të fundit janë rritur aktivitetet e KFOR-it, por edhe është rritur numri i ushtarëve. Sa i përket policisë së Kosovës, zbatimi i ligjit dhe sundimi i ligjit nuk janë në mandatin ton. Në këtë rast, ekzistojnë një shtresë shumë e qartë e përgjegjësive, si e para, e dyta dhe e treta, dhe ne jemi ata që përgjigjemi të tretit. Për logot e KFOR-it që u gjetën pas sulmit në Banjsk, duke përfshirë edhe veshje të KFOR-it italian, Eristuçi a tha se KFOR-i po i ndërmerr të gjitha veprimet që i ka të përcaktuara me mandat. Po punohet për të kuptuar se çfarë lloj pajisjesh janë konfiskuar nga policia e Kosovës. E kemi listën natyrisht sepse bashkëpunojmë me institucionet e Kosovës. E dim se kanë qenë dhe disa logo, ende janë duke zhvilluar hetimet dhe ne kemi ndërmarr sikfort të gjitha masat e duhura për të zvogluar rrezikun atyre që ne i quajmë sulmi flamujve të rrëm. Angelo Mishel Eristuçi doli në këtë konferencë për media në përfundim të mandatit një vjeçar për të cilin tha se ka qenë mjaft i vështirë. Eristuçi është komandanti 27 i KFOR-it në Kosovë.